ka deputet të cilët kanë lidhje me krimin dhe me njerëz të botës krimit. Ka deputet të cilët kanë përfituar fonde publike në emër të tyre apo të familjarëve të tyre për fshirje një situatë të rëndë që ka të bëjë me drejtimin arbitrar dhe arrogant të parlamentit nga kryetari i parlamentit. Këto janë çështje të cilat duhen adresuar domosdo në një kuadër regulator si ky që mund të jetë kodi i etikës së parlamentit. Dhe në këtë pikë pati diskutime edhe nga deputetët e majorancës dhe në përfundim u ra dakord që një grup pune me deputetë të grupeve parlamentare të adresojë këto shqetësime që kanë të bëjnë me hartimin e një kuadri ligjor i cili të pastrojë parlamentin nga deputetët me rekorde kriminale. Deputetët të cilët kanë lidhje me krimin, lidhje familjare me krimin, lidhje shoqërore me krimin, janë financuar nga paratë e errta të krimit të organizuar, duhet të largohen dhe të lënë mandatin. Deputetët që kanë përfituar fonde publike, koncesione, drejt për drejt, personalisht, apo në përmjet fëmive të tyre, duhet të lenë mandatin dhe të largohen. Drejtimi parlamentit dhe institucioni që do të menagjoj gjithë të proces, duhet të përshri një rol substancial të opozitës në mënyrë që tjetë efektiv si pas modeleve perendimora. Këto janë çështje që do të diskutohen nga grupi punës që do të ngrihet dhe pastaj, mbas 3 javë, ky grup do të paraqesë një dokument. Ky ishte vullneti i opozitës në këtë komision, në këtë këshill,